Është mbyllur me sukses nata kampionëve, aktivitet ky organizuar në boksin profesionist në një atmosferë shumë entuziaste ku të pranishëm në pallatin e sportit Qazim Dervishi ishin rreth 1000 tifoz shkodran, u zhvilluan ndeshje mjaft interesante. Mbrëmja ka nisur me një ndeshje të boksit olimpik ku shkodrani Bekim Vjerdha ka fituar ndaj tiranasit Karaj dhe kjo ndeshje i ka lënë vendin më pas 5 ndeshjeve të boksit profesionist. Ato ka nisur me triumfin e shkodranit Armando Grishaj, që ka fituar me knockout ndaj boshnjakut romanik. Më pas, ka fituar dhe senadrinin ndaj anglezit Kearon Thomas, ashtu si që ka fituar edhe malazezi Mihaljovic ndaj boshnjakut Kesic. Kupto që atmosfera ka qënë shumë entuziaste në dy ndeshjet e fundit, kur në ring janë gjitur të mirë njohurit, Arjon Kajoshi dhe Nelson Hysa, që kanë zhvilluar ndeshje mjaft të bukura duke i fituar ato. Për Kajoshin, kjo ishte fitoria e 5 në po kaq ndeshje të zhvilluara, ndërsa Hysa ka fituar të 6-ën në po aq ndeshje. Për Drinin ndërkohë kjo është fitoria e 2, ndërsa shkodrani tjetër Grishaj regjistroi të parën fitore të tij në boksin profesionist. Këto arritje janë vetëm një pjesë e një fillimi të shkëlqyer të karrierës së këtyre sportistëve në këtë lloj boksi. Ashtu siç kishim deklaruar më përpara, ndeshjet sa po rritet cilësia e ndeshjeve, normalisht bëhen më të forta. Kundështarët janë më të mirë, një nivelit më të lartë, të lajnë me buksu, normalisht. Faleminderit, duhet me falenderoj dhe kundështarin për neshen fair play që bani. Gjithashtu kam i falenderim shumë të veçantë për tifozërinë shkodronëne, që u rikthynë dhe jenë pallatin e sportit përsa i përket boksit, dhe gjerasim i falenderoj nga zemra. Shumë shpejt kena projekte shumë të mlaja, shumë të bukra përsa i përket boksit profesionist. Kajoshi ka pas një kundështar shumë fort, edhe Hysa shumë fort, me ky parë nditën e tyre botnor. Tash me këta ndeshje këta rritën edhe janë rrugë mirë, por vështësia në boksin profesionist është shumë e madhe se duhet sponsor, duhen pare. Boksin shkodranë të kanë dashë gjithmonë. Shpresojmë që të jetë edhe kampionit ballkanik në Shkoder. Kryetari i bashkisë besoi se ka dhënë okay. Edhe do të jetë gjë më bukur shumë. Ishte fitore e bukur për mua pasi luftova 6 raunde me të. Ishte një kundërshtar i fortë. Tentova ta hallë, ja, por ishte i fortë, smujtëm. Kena vazhdu të i ka marrë neshet një nga një, besoj se do të njit në nalë të vazhdu ishtu. Do të i marrë neshet më rallë. Shpresojmë që kapim një titull.